Mirë, ka qënë kujë në fakt parlajmërimi i Kryeministrit Edi Rama sa i takon sezonit turistik 2025, mënyrë si do të funksionojnë, që në fakt ka shumë për diskutuar, si do të pasqyrohet kjo të çmimet e biznese dhe gjithë shka tjetër, po si që anonçova në njësjet emisionit, është Leonard Maci që në bashkohet në këto momente në një komunikim të drejtë për drejtë gjatë gujdave me turist, dua pa tjetër t'i jap fjalën për të kuptuar se çfarë po ndodh në këtë pikë, e diskutuam edhe për pak çaste se ndoshta nuk duhet të ketë fillim edhe fund sezonit turistik. Përshëndetje Leonard. Përshëndetje. Atëherë, dua që ta nisim bisedën së bashku me njëherë për të kuptuar se çfarë ndodh në këtë kohë, çfarë kërkohet, për çfarë vijnë turistët pikërisht në shtator në Shqipëri. Kush janë ato pikat e forta, pikat e dobta, edhe sigurisht një bilanc që edhe ti mund të kesh për sezonin që po përmbyllim? Atëherë, ne kemi thënë që herët që sezoni turistik veror është zgjatur dhe nuk është më ai sezon turistik veror i cili kemi pasur, le të themi, deri të paktën 3-4 vite përpara. Kjo është pasojë edhe të kushteve klimaterike, edhe në një farë mënyre ndikon shumë edhe tek vetë turistët që programojnë lëvizjet edhe për muajin shtator dhe pse jo edhe për muajin tetor këtu në Shqipëri. Arsyet nuk janë nga më të ndryshme, turistët ata janë njerëz si ne, sigurisht që janë të përfshirë në lëmin e punës, që varet nga programimi dhe kalendaret që ata kanë përgatitur, sepse ka njerëz që preferojnë të udhtojnë pikërisht në muajin qershor, korrik, gusht, por ka edhe nga ata të cilët duan të evitojnë atë grumbullimin e madh të masave njerëzore nëpër destinacione turistike, dhe për këtë arsye sigurisht që edhe prania e tyre këtu në Shqipëri është e tillë, sepse pikërisht ashtu janë të organizuar. Unë ajo që shikoj më tepër është që diferenca e shtatorit në lidhje me muajin korrik dhe gusht na tregon që ky grup turistës që po vizitojnë aktualisht Shqipërinë, bëhet fjalë për persona të organizuar me agjencinë udhëtimi, të organizuar, pra udhëtimet të organizuara dhe jo më shumë si turistë sporadik të cilët kanë pasur si tuaj destinacion Shqipërinë, por duke ardhur domethënë në mënyrë më tepër individuale. Në fakt, në fund të muajit gusht, pra pikërisht në javën e fundit të muajit gusht, kemi parë që duke filluar që nga Tirana si destinacion dhe duke vijuar më tej pastaj në të gjithë këto le të themi qytete turistike bregdetare, kemi pasur një mbushje dhe një pranim më të plotë të turistëve, po sigurisht të atyre që janë të organizuar. Pra, kemi parë kam një problem me grupet e organizuara, sepse në muajt korrik edhe gusht prania autobusve në për Shqipëri ka qënë shumë e vagët. Nacionalitetet edhe zgjidhja tyre është plazh apo mal, apo të dyja bashkë, se në fakt territori vogël jemi edhe ndoshta mundësia është për ti parë të dyja. Atere, për parësin, sigurisht që e kanë vëndet e lindjes për frekuentimin e plazheve. Në mund e pak të vërshme kjo, por jo vetëm kjo, por edhe grupet të tjere turistës, do më thënë edhe njerëz edhe individ, pra sigurisht që kanë preferuar shkojnë në për plashe, do më thënë janë dedikuar së shumëti edhe lëvizjeve, le temi, ose ekskursioneve që bëhen në ndërturje, do më thënë edhe të zonave malore, edhe të zonave të plashit, në agroturizmet të ndryshme, sepse natyra jonë dhe vetë pozicion geografik i lejonë pikërisht këto ndërturje, ekskursione ditore, apo le të themi gjërat e ngjashme si këto, ose sporte, paragliding, climbing, kështu që janë të gjitha gjërat, si thosh domethënë në një sport e cila ju lejon dhe turistëve që të kenë mundësinë e zgjedhjes. Dhe këtë ne e dimë fare mirë, sepse e tillë është natyra gjeografike e Shqipërisë.